i shkohet deri në fund. Dhe prandaj them që unë habitem se si ne jemi në atë pozicion. Jo, ke të drejtë në këtë që thua, sepse po të shikoj Republika Socialiste e Vietnamit në indeksin e kaluar, me Shqipërinë ishin në një distancë më të vogël. Tani Republika Socialiste e Vietnamit është përmirësuar, pozicionon vendin 81, në Shqipëri është përkeqësuar, pozicionon vendin 89, në mes qëndrojnë vendet e Afrikës përfshi dhe Ukraina. Pra, ti ke të drejtë kur thua për më vonë, sepse përkeqësimi është i dukshëm, as tek Republika Socialiste e Vietnamit nuk jemi, por ajo që më vjen sy është sepse është indeksi i sondimit ligjit që ka të bëjë edhe me nivelin autoritar të qeverisjes, edhe me mungesën e llogaridhënies, edhe me korrupsionin, edhe me të gjitha ato që janë tem dite dhe që Fox News-i kishte radhitur Xhezmit Bar. Shko, nuk ka nevojë që ne ta shohim në një indeks për që të besojmë se sa se në çfarë qeverisje autoritare është Shqipëria. Jo, të shojë kryeministri, se nuk e beson. Se, ajo që gjallë një fije shpresë në gjithë këtë situatë, unë e kam thënë edhe herën e kaluar që ishim në këtë studio, është fakti që gjithmonë më shumë mediat prestigjioze ndërkombëtare kanë filluar, nuk janë më në linjën zyrtare të institucioneve të vendeve të tyre. Është çarë perdja propagandës. Po, është çarë perdja propagandës, dhe kjo nuk është thjesht çështje mediash të cilat kanë afinacione të caktuara politike apo rreshtime të caktuara politike, sepse qeveria shqiptare është pikturuar si autoritare dhe korruptuar edhe në New York Times, që është një gazetë përgjithsisht e majt, është pikturuar si e tillë autoritare dhe korruptuar edhe në shumë media të tjera të majta, duke filluar nga Italia, në Francë, edhe në Gjermani. Pra, sot kemi një situatë ku ndoshta kancelaritë zyrtare dhe mediat prestigjioze të vendeve që përfaqësojnë këto kancelari flasin me gjuhë të ndryshme për Shqipërinë. Dhe ky është hapi i parë, mendoj unë, që edhe ato vende, pra edhe segmentet zyrtare të atyre vendeve. Von der Leyen dje erdhi dhe foli për një Shqipëri të përparuar dhe për një Shqipëri të ndryshuar dhe për sigurisht, një sigurisht, unë nuk presë që ajo të vijë këtu në Tiranë dhe të na thojë ne që e keni kryeministrin e korruptuar. Por, opinioni i vërtet publik në gjitha ato vende janë ato që shkruajnë ato media. Jo vetëm, me që jemi këtu, dhe me që jetë e kë mediat e majta. Media e majtë, franceze, revistë prestigjose, bën një reportaj për Shqipërinë. Dhe, pa dorashka, fare, gazetarja ka shkruar për Shqipërinë një vënd që po rëshketë në një autokraci, gati-gati në diktaturë, duke kujtuar se nga totalitarizmi po bijem në një diktaturë tjetër, por, që është me keqja, një term i ri pas narkoshtetit, mafiokraci, që pakëzon vetë gazetarja franceze. Ndjekim pak? E përjafshmja më e madhe franceze Le Nouvel ka publikuar një artikull shumë të gjatë për atë që e quan si mafiokracia shqiptare. Në shkrimin analiz nga e dërguara speciale Marie Vaton, e cila ka pasur si synim të përshkruaj krimin e një kampi të ri për mbajtjen e migrantëve në Shqipëri, si pjesë e një marrëveshje midis Italisë dhe Shqipërisë. Artikulli thekson se ky projekt ka ngjallur shqetësime ndërkombëtare, sidomos nga Këshilli i Evropës dhe Komisioneri i Lartë i OKB-s për refugjatët. Në artikull evidentohet se 11 vjet pas ardhjes së Tiranës në pushtet, Shqipëria është ende një nga vendet më të korruptuara në Evropë, sipas OEQ-s, Transparency International, një narkoshtet që zbrazet nga popullsia e tij, që nga rënja e regjimit totalitar në 1991-shin, afërsisht 1 milion shqiptar ose 1/3 e popullsisë kanë ikur nga papunësia dhe paga mesatare prej 750 eurosh theksohet ndër të tjera në artikull. Bledi. Është ajo që po shohim gjithë, po që lajmi i mirë dhe besoj bijem gjithë dakord këtu ne, është që propaganda që ka investuar Zoti Rama gjatë gjithë këtyre viteve me shkrimet paguara në media jo pak prestigjioze, sën po i kthehet në një farë bumerangu. Ndoshta ky është edhe presioni që ai mund të jetë në këtë moment, sepse shefi një diçka që ka tejkaluar këtë. Pra praktikisht Shqipëria tashmë si dikur, nëse ishte interesante për komunizmin dhe trashëgiminë e saj komuniste, po krijon një lloj të re trashëgimie, e cila është, si thënë, fenomen jo vetëm në rajon, por edhe në kontinent, po doni. Pra kur flasim për një shtet i cili kultivon në gjithë territorin e saj jo bujqësi, por hashash,
kur shohim se si bandat më të rrezikshme, se më veprojnë në vend dhe jo vetëm në vend, por veprojnë janë paq të rrezikshme sa në Shqipëri, aq edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Pra të gjitha këto nuk mund të jenë të pandara nga kulmi i pushtetit, sepse është kulmi i pushtetit që ose e vendos, si më thon, ndarin dhe bën operacion që zehan me të keqen, ose implanton atë si një mënyrë për të mbajtur gjallë organizmin dhe fitoren sipas tij. Sepse edhe njëherë shqiptarët duhet ta dinë fare mirë. Nuk është vetëm Shqipëria e aftë për të kultivuar cannabis. Pse nuk e zhvillon këtë lloj ekonomie Maqedonia Veriut? A kanë ndryshim territori? Pse nuk e zhvillon Greqia? Një gjë, a është ajri dhe toka më e mirë e jonës së atë? A ke shtëpi të barit në Angli, mos u qa? Më fal. Ja ke shtëpi të barit në Angli, ja ti çovon. Më fal. Dhe 20 akoma si ka bërë 20 vite shtet në Kosova. Po nuk ka probleme të kësaj natyre. Malizi kishte deri dikur probleme me një lider që cilësohej si autokrat. Por ama, autokracia mund të ishte në raporte politike, sa i takon zhvillimit të vendit, aty nuk ka ekuivoke. Sepse kjo është filozofia, Bledi. Në krye kemi zgjedhur një kryeminist i cili është edhe i dëmshëm për tokën, është edhe i dëmshëm për vendin, është edhe i dëmshëm dhe për ajrin madje. Pra, të gjitha këto në kur bëhet shumë kohë nuk inkuinojnë dhe nuk infektojnë vetëm vendin, por infektojnë dhe zonën përreth, infektojnë pastaj edhe Bashkimin Evropian si shpresoj. Edhe çunat e Londrës, edhe çunat e Londrës. Unë çdo ditë shoh në rrjetet sociale raportime nga mediat londineze se si njerëz, se si dhe mbën habi, se atje ka emigrant ukrainas pafund, emigrant rus pafund, dhe dihet se çfarë nami ka mafia ruse. Është mafia shqiptare dhe elementet kriminal shqiptar, ata që bëjnë më shumë zë. Po pse nuk e di Britania e Madhe se këta kanë tavolan balla kur shkon në Londër dhe domthonë në televizor na nxjerr pamjet me studentët e Harvardit kurse ndarket janë ato pamjet që nuk tregojnë. Po ti ke dhe pamjen fizike, domethënë shfaqjen fizike të kësaj ndërlidhje dhe me kullat në Tiranë dhe me ndërtimet. Pra, ne nuk po flasim këtu vetëm për transferimin e një filozofie, po për një filozofi e cila prodhon këtë gjë dhe ushqen lavatrisht të tilla në Shqipëri. Dhe pyetja është çfarë kush është drasa e kalbur që ka shkelur zoti Rama? Unë mendoj që sidomos në mediat evropiane zoti Rama domethënë ka të kaluar vijën e kuqe për atë. Për çështje që ne nuk e dimë, por që qartas i ka lidhje me çështjen e emigracionit, sepse pikërisht marrveshja me emigracionin, e cila padiskutim është e dëmshme për neve, por me sa duket nuk është e voliçme as për vendet e Bashkimit Evropian, sepse krijon reperkusione, në qoftë në politikën e brendshme, qoftë edhe perceptimin e opinionit publik për mënyrën se si bëhet trajtimi këtyre çështjeve. Dhe kam përshtypjen se ka qenë pikërisht ky momentumi i cili ka shkaktuar një klik mes Shqipërisë dhe vendit Bashkimit Evropian. Edhe von der Leyen, kur u pyet dje për çështjen e emigrantëve, dhe ajo mbajti një qëndrim ambig, që është e vërteta. Sepse edhe ajo vetë, njëherë ka doli tha po, pastaj doli një seri me tha që shikon se nuk ishim krejt tamam pro atyre, por tha që shikon se ne po e monitorojmë, si me thënë, të shohim se si do shkojë. Ka një konflikt të vogël interesi në rastin e von der Leyen për shkak të votës që ajo mori edhe nga grupimi i Melonit. Kjo është reperkusion. Kjo është gjeopolitik, mande. Është gjeopolitik, por zoti Rama me sa duket ka shkuar tej në këtë tentativën për të bërë lider global, pra që pritet nga ka futur në politikën e brendshme të tij. Përveç asaj dhe zoti Rama pikërisht pra është humu, kur kërcen humu, një nga ato do të ngulet. Dhe kjo është huaj që po i ngulet. Sepse ti thua, po të ishte për autokracinë, po të ishte për autokracinë në Shqipërinë, ndoshta mund vazhdonte dhe qeveriste i qetë. Por do duhej që për shkak të një lloj ambicie politike që ne nuk e dim nga frymëzohet, ka shkelur për të zgjuar. Duke cituar zotin Dumani, është afërmend që marrveshjet të kësaj natyre që ne kemi parë gjatë këtyre kohëve, mund të implementohen vetëm nga lider autoritar. Pra një gjë e tillë, pse nuk i propozohet një kamp i tillë ku dëgjojmë për shembull Maqedonisë? Veriut, çfarë do ta pranojnë ata? Ose pse nuk e kanë pranuar ata? Se dhe ata e nevojtar për të futur në Bashkimin Evropian. Pse nuk i bën? Zoti Rama erdhi në pushtet. Po. Që në krye të herës, pavarësisht se pati një reagim shumë më shoqëror me armët kimike, pra e ka pasur pjesë të filozofisë të tij për ta shndruar Shqipërinë, për të hapur dyert të Shqipërisë. Se ka bërë këtë. Është e qartë sepse zoti ambasadori di fare mirë këtë. Ai ka bërë një politikë të thatë, tipike tit fortet. Të jap këtë, mjep mbështetjen. Kur t'japun kampet, ti do mbyllësh gojën për pislliqjet që bëjun. Dhe mi po harron
që në qofë se në Shqipëri ka kaparuar media dhe opinionin publik, në Itali nuk është kështu. Në Itali edhe media shtetërore, që prezumon që ja firmoz çdo vit atë bugjetin Gjorgja Meloni në këtë rast, edhe atje, për shkak se është vend demokratik dhe funksionojnë dhe gjykatat, si që të regoj koha, atje skandalet plasin dhe qelbi shpërthen dhe atje pastaj ka probleme të kësaj natyre. Dhe zoti Rama, sigurisht që është, si më thonë, viktim e të gjithë gabimit që ka bërë dhe që po i akumulohen njëra pas tjetrës dhe që do kenë reperkusione. I vetmi shqetësimi joni është që pse këtë turp, pse këtë dëm, jo vetëm turp një mash, por edhe